Po është interesant, është interesant edhe diqysh edhe stilin, këta vespistat se i kupone edhe këta me X-Maxa, me Yamaha, me BMW-a. Diku për dikan mos të, që nuk e din, që menojnë që me atë motorat, me ato motorat e vegjli që janë, e Vespa, menojnë që prej në këtë adresë, në këtë adresë. E nisi shkon si vjet, se për çdo vjet Vespa e ka një festival kryesorin të Vespave. Vitin e kalum ka qenë në Itali, si vjet është në Spanjë, vitin tjetër mundet më kanë në Belgjik ose në një shtet tjetër. E nisi prej Prishtinës niset në Spanjë me motor. Me Vespa. Me Vespa. Se sa është ai, 250 kubik, 300? 300 kubik. Po. Se Vespat janë 50 kubik, ka 125, 150, 250 dhe 300. 300 është GTS-i, është ma i Ma i miri. Ma i miri për momentin, cilët Me të shkon në Spanjë. Në Spanjë do të nisën si vjet, më doket që deri tash janë bërë një 7 veta, 8 veta të Prishtina Prishtina Fanaticsit. Që